ndërmarja për film, dram dhe programe artistike, filmin nga Rahoveci me regjisorin e njohur Mehdi Popaj, i cili me këtë rast për mikrofonin ton ka folur për dy filma të cilat përshkojnë drejt finales, dhe ata filma janë Emrat në Shishe dhe Kështu Luftohet të regjisorit Mehdi Popaj. Emrat në Shishe është film artistik ku bazohet në gjarët vërtet. Flitet për masakrën e Bellaserkës, ishë Bellaserkë tani Furtejës. Vetë e kom përjetur gjakën dhe varët tona, lufta që u zhvillu në Kosovë. Dhe vërarit, neve në lushatë tonë në kënë vëra 77 shpirtra. Edhe këta shpirtra, duke i vërosur, e kom shkruar bashkë me vendasit e mi, kom shkruar emrin Kufomës, dhe të Kufoma, filan fisteki, e kom byllur Shishën, e kom bullu me Shishe. Kur është ardhë, e rivorimi të ne, shumë nërmale ka qenë malet të rivorosën se eshte dhe kujtë janë, veç Shishën e ka ndimuar. Regjisori Popa i tërgonë se në këtë film luajnë emrat e mdhenjë të skenës si që janë Reshat Arbana, Tin Kakurti dhe artistët tjerë të skenës filmike në Shqipëri dhe në Republikën e Kosovës. Aktori, Reshat Arbana, bashkë me këta, i metën peng, dhe më thonë i metën këta 5.000, shumë me mesa i metën peng në të merin e luftës. Nuk është bonë, skenar pa qëllim dhe të se të mirët aktori, se aktori e lunë aktori. Me gestikulimit e vetë aktori, i kryon i runë shpirtat e njom që të meri i luftës mës të shkatrojnë shpirt. Aj, me një skenë ati në malë, i gestikulon dhe shka, i ushtin busëshjeshjen, i ushtin e alegro shpirtin, i njom një formë. Po, edhe tjetër të është, dherë në finalit filmit, nuk dihet se kush janë këta. Ata bisedojnë me zvetit, në zënësit me zvetit, e dinë janë i tjetër kush është. Shumë nërmale dhe më thonë se shkollën në Nëna Terezë në Prizren, shkojnë edhe shqiptarët, edhe turqit, edhe romët, edhe serbet, edhe zhjërë. E, aty është pojnë të kryesore e filmit. Dherë në finalit filmit, nuk dihet për një vajzë e cili aktori më shumë të ndërën e të dhe dënë. Për më shumë, a i edhe përmes mesajit e dhënë për mikrofonin ton ka potencuar se filmat me ndjenjen e adetarisë dhe ndjenjen e luftës janë filma që i duen tani më Kosovës.